drejt më këtë ditë të marketingut bashkë me kre parlamentarin Talat Xhaferi që falenderojmë shumë. A pe kalujmë pak në temën në relaxi, masi fundi emisionit? Unë e kam një luj bez luj me... Nëse të pëlqe, prallu, nëse ju... Ka probleme, se... Hajde, unë jam zëshmi je për ti qesën e dur t'i bore. Ja më rëhamin se jam i safiri qesën. Ja më rëhamin se bomë një mështënë. Hajde, më rëhamin. Shlirë si jallë. Vesh pësëm ordrani. Vesh e asë zëgutin. Do të vje, nesë rëndim. Ska problem. A mëzitës i vjen e rëmi, s'dijet. Mi dhe i vjen nesë. Shka po t'im këvendim e qëshini? Mirëve, bukur. Qësh përshku i se onë, son? A, po, bajë. Apo të kujtuhet kërës pa unë shëvi? Fjallimin atë jenë, në komendë. Ja. Qështë keni punë t'ju me zhjetë atë? Më zdëni? Kush fitaj? Pendarovski, a? Bërës. Vazhdoj. Hajde. Që të nësë gojë kemë ti? Së më shtuva, e? Po s'ka shku allo? Bravo! Të mujta! Të u kry! Para e ndja është me mund dikush edhe mund, se është është... Gjithë të u, bravo! Ti kuftu edhe të pornat. Bukur e kemë.